Të rinjtë e krye qytetit, studentët, por edhe çdo i apasionuar pas librit, ka një stretë të re për t'ju përkushtuar leximit, studimit dhe aktiviteteve të ndryshme kulturore. Bashkia e Tiranës ka rindërtuar bibliotekën e njësisë administrative 8, duke e kthyer në një mjedis modern dhe të përshtatshëm për çdo lexues. Ka qenë prej kohësh një nga ambicet tona që ne të kishim në njësinë 8 një stretë të tillë. Një stretë për librin, fak kur futesh edhe kur shkon fotot se si kanë dalë këto bibliotekat e reja, i ngjan shumë këtyre kafeve luksoze. Ndjen një entuziazëm shumë të madh që kemi mbritur këtë ditë ku shteti, publiku, bashkia, qyteti ofron të njëjtin luks për librin siç ofron, le të themi, kapitalisti për atë që vë bastë ose për atë që shkon dhe pi kafe në një nga 10.000 kafet e Tiranës. Kryebashkia ku Arion Velia i pohoi se gara e vërtet sot nuk është për infrastrukturë, por për kulturë. Fakti që sot dikush që lexon nuk konsiderohet një specie në zhdukje, i cili duhet të futet në një skut, në një skuterët, në një skut me lagështirë, për fakti që sot po i rezervojmë librit në kuptimin e mirë të fjalës, vanitetin që shoqëria jonë sot e kazino kapitalizmit ja rezervon këtyre industrive tjera, unë them që është një fitore e kulturës mbi antikulturën. Sot më vjen mirë sepse kemi bërë një fitore të vogël, një hapësirë të komplet degraduar, sot nga bibliotekat zinxhir qytetit. Kjo është jo vetëm më e madhja, po besoj edhe më e bukura dhe më e mira edhe në zemër të Tiranës. Në fund të fjalës së tij, Velia i tha se një nga arsyet pse bashkia e ka shtuar ritmin e punës me biblioteka, terrenet sportive, këndet e lojrave, është pikërisht për të dhënë një alternativë të rinjve të qytetit.